Tre ani e me mallra të ndryshëm, po përpunohen këtë fundjavë në terminalet e portit të Durrësit, ndërsa që nga fillimi i kësaj jave ka përfunduar dhe përpunimi i 5 anijeve të tjera, me mallra si grur, kontenier, çimento, paleta ushqimore dhe dap për bujqësinë. Gjatë ditëve të ardhshme në portin më të madh të vendit, priten 8 anije të tjera me mallra, një nga të cilat ka mbritur në radën portuale. Nga dispeçeria e përgjithshme e portit mësohet se dje u përpunuan 291 kontener në molin me numër 2, u shkarkuan 3380 ton me dap për bujqësin, dhe në molin me numër 4, vijon përpunimi i 725 ton mallrave ushqimor me paleta. Burime nga APD bëjmë me dije se që nga fillimi javës në terminalin e kontenierve i janë përpunuar 8 anije me 1769 kontenier gjithsej. Si pas dispeçeris, mësohet se një anije me kontenier kam pritur tashmë në radë, ndërsa 7 anije të tjera parashikohet të ankorohen në ditët në vazhdim. 4 prej tyre po shkarkojnë rreth 17.060 ton mallra, si qymyr, arka me xhama, lidhje hekuri dhe kontenier. 3 anije të tjera do të ngarkohen me mallra eksporti të prodhuara në vendin ton, përkatësisht 4.500 ton çimento, 1.400 ton koncentrat bakri dhe 150 ton konstruksione metalike.